A tash si mashkull ti, a? Tash si mashkull. 2 me 1, apo? Pa shtu, a ve, pa shtu. 2 me 1, po. Se ti me gra, pa, pa shtu. Shohim se kush do ta fitojë raundin e katërt. Me gra, a? Ai sa katër vjet. Shtine në klinç, shtine në klinç. Naimi. Vazhdon edhe më tej raundi i katërt mes Naimit dhe Ilberit. Edhe më tej arrin të rezistojë Naimi dhe barazon rezultatin. E kum pas shtirë me katër vjet. Urdhno, vazhdo. 2 me 2 me raunde, 10 me 10 me pikë. Urdhnoni? Hajde, E tani rikthehet Hajde. Yoko Ono. Menjëherë arrin të fitojë raundin e pestë. Si dallon ndryshe. O gryna? Përfundoj. 15 me 10 për ekipin e aktorëve. Duartrokitje publiku. Po pas shtirë me katër vjet. se për- Pra ishin gjithsej 5 raunde. 3 raunde, 3 raunde i fitoi ekipi aktorëve, ndërsa 2 raunde ekipi këngëtarëve, domethënë 15 pikë me A 10. bën me bo na tri masi e patëm 2 me 2? Me të mujt ty edhe mi bo tri pika, a Unë bën? me tyja? Po. Ma Leonor, se deri A tani gjithë? s'kom hup. Gjithë i kum mujt, edhe ty, thua? po, apo... Po, a veç Enisi me është i fitoj, pamposhtur tre deri tani. raunde, tre pikë. Jo, loja 5 A po pikë. don po të vetë, Leonora? Dhe? Enis, nëse dëshiron ta testosh atë fitoren, luaj me bufin. Jo, Leonora, Ja, me bufin, Leonora po me dëshiron një bufin raund po me ndoket mu, asti. qoftë se Po, fiton na jena aja, unë, sa pranoni është 5 një pikë. pikë. Jo. S'pranoni. Jo, veç për qef, mi u pa. Veç miqësore po do Jo, ju unë nuk po du miqësore, unë po du me fitu. 5 Fitove. pikë.